jeni ende në shoqërimin e programit të pasdites të dashur shikues, duke shpresuar që jeni duke kaluar çaste të bukura bashkë me neve. Njëkohësisht ju njoftoj që jemi direkt edhe në Facebook DTV. Gjitha për gjithë ju që jeni inkuadruar me vënies me emisionin tonë, gjitha emisionet tona i gjeni edhe në YouTube DTV Official. Njëkohësisht jemi edhe në Instagram DTV Televizion. E tani kam shumë kënaqësinë që të shkoj shumë larg. Realisht do të shkoj në Amerikë. Në New York na pret një artist shqiptar i cili arrin që me efektet e ti artistike plagët në trup t'i kthej si kur t'ishin në realitet. Me mua në lidhje direkte është i madhe Nazim Saliu. Përshëndetje! Përshëndetje, DTV, dhe ju përshëndes nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Noli, këto, se nofkën e kam Noli, si jeni dhe si po kaloni? Mirë, Noli, edhe mund vje mirë që jemi lidhje direkte, realisht atje duhet me thonë mirë mëngjes. A ke flajt? Edhe. Shumë mirë. Atëherë unë e prezentova që ju jeni një artist realisht në shumë fusha, përveç që bëni edhe efekte në trup që duken si me qenë reale dhe realisht në friksoni pak me ato efekte, ju bëni edhe aktivitet të tjera. Unë nuk vëdu mi zbulu aktivitetet, po këm qef që minutat me t'i kushtu veç ty edhe me po nën Kosovë se çfarë shqiptarë të sukses shumë kemi ne. Shiko, si çdo herë në shqiptarët gjithmonë punojmë dhe e duam punën, shumica e njerëzve prezentojnë gjithçka që kanë mundësi. Unë për vetë flas se unë që 3 dekada mirë me flok, kurse që 12 vitet e fundit ju kam kthy botës artit që mirë me efektet filmike, mirë me karakteret, me figurat, me rregullime është line producer thirrës në Amerikë për përgatitjen e gjërimeve. Edhe këtu jam më shqipëshkort, kam qenë edhe freelance, thirët një, do me thamë, një grupë është që njerëzit artistat që janë me punojnë edhe kontribuojnë edhe punojnë me këto efektet filmike. I kemi disa orë që i pojmë, do me thamë, kurtë mujmë. E kështu që une mirëm me këto farë efektet që së disa, po e disë kam pjellon një mundësi sot, me qenë se kohat e ju atje emisionit, shumë është e limitune, une jam mundu edhe ka marrë me një dy punime shumë ekstreme, edhe kësha pas dëshirë dhe gjusit që mështë kanë frikë, dhe i kam bënë trupin tem në dorën time, por është mirë me prezentu një herë këto punime, ta një du të mi hjekën se këto farë punimet gjasin vetëm, muj me thonën për një termin të shkurt, sa të bëhet ligjerimi shkurt, muj me thonën gjatë 10 minuta, 5 minuta, ma shumë të se këto lëkurat nuk muj me qëndru në trupin e njeriu, që njeriu ka temperaturën e vetë të trupit e ka, e kështë që edhe kam qef me komponu që 3-4 orë kam punu për këto punime, e kështë që po të kisha pas ko, po bese që këtë di në Kosovë, është knatësi që t'jam pren juve, edhe t'i punojnë disa punime më të bukra, si se une kam marrë t'ashtë një specializim edhe me silikonin që punojnë në ndryshimin e karakterit të tyre s'krej, e kështë që gjitha herë është mirë me të regu diska. Super, vish një minut, sa të këshyri se diçka që tu nuk po më bën mirë zoni. Mirë, okej, tash ti po të ndëgjoj, super. A, po më ndëgjon, bukur. Tash o mirë. Punimin e parë që kam punu, e kam punu deformimin e dorës time. Deformimin. Dora ime është, faktikisht, është e prishën. O, une nuk me këshyri heq. Edhe për ndryshe janë rritë venat e dorës. Qa ke bu? Janë është prishë dora. Edhe dhe shkoj po. Nënën tjetër e kam punu, por nuk e kam finalizu ende, ta të finalizoj me juve. Djekja që gjithë digjet njeri dhe që qohen këto kapuja të që shqitojmë të natë janë në Kosovë. Ani, o Noli, na kuri pa ishim përvejtë, ma të ishim ku gjëna u djekë këto në kënjeri. Tashti, mësë i kam jetët to, shumë shpejt, do të djekë i dorën time, që do të shikoni dhe vesë se që shvillon dora ime prej, do me thamë, prej atësitit. Se këto nuk duhet me nejtë shumorë, se jatë gravi kunës e sa duhet me nejtën, edhe onë në mundova ato mas shumë të sa me mujtë me bo, e tashti mundi me e pa, se si digje dora. Okej, qëfar materiali është që kjo që pi përdur? Kjo është material, do me thamë filmik, janë këto, këtë janë mjetë e Hollywoodian janë,
Gjatë që është dënacitin në dorën time, edhe nuk më dhe. O, zëtë ma tranove, krejtë, që është më të këqyrë më redjale? Ja, që ka se, gjdo ma shumë që rrën vetëm blanë, do me thonën, kjo është një djegër butare që digjen shumica në filmat, kur digjen prej kamerë, kur janë duke vuzit në për makina, kur janë duke u thu edhe digjen edhe djegën në trokën, ftyre, gjithkon. Edhe këtë pjesën tjetër që e kam bo këto, kjo është një djegje, vetëm pak se më duhet me finalizu me atë gjakun tonë, se së smoj mi javë të regu kështo. Kjo është një punim që është kur të nadi që digjët, njeri edhe qohën, kapuja dhe që qohën, kja kjo është. O, zoti madhë. Këto e këmbo, me të vërtet më ka marrë ko, po për mos të shqetsohën dhe gjusit, do me thënë shikusit, jashtë ka të bërë. Unë e kur bëtë kjo një sekund, kjo hiqët që. Edhe mundi me thonë se unë s'kam pas kur gjonë ndorë të amë, se na i kemi këto mjetët i kam këto për para, se i kumë pregatit e në kati 3-4 orë për para. Unë e të falenderoj shumë që je bu gati të amën që shduhet, për më nga tregu e sejtët. Kuptohet se këto janë, ashtu janë, se janë gjona që duhet me i tregu edhe i punojnë, unë i punojnë faktikesht. Më dokë që e pa dorën e djekë, shikon e dorën të amët ashtë. Qa njarës, më sotot në, kur gjënët është? E, tani mujna me biseduhe, po unë e mëndova me borë një efekt tjetër kështë live me juve, po se disë sa do të kemi kohë. Sa ku me efekti? Po mujna me biseduhe, edhe kështu që unë në Amerika marrë dhe në vitet 1999 pas luftës, unë e kam pasë në salonin tem me emrin Noli në Lipjan, mund të them për pjote 6-17 vite e kam pas atje, edhe gjithmonë e kam pas pasion dhe e kom desht punën e flokut, edhe gjithë shka ju mundu ka anë e flokut me specializu, pa marë për asysh ose me flok të gjata, ose me flok të shkurta, të mashkut, të femnët, gjithmonë kam marë me një ide, kam kriju diqka edhe kam marë pjesë në përgara, kam marë gjithka, e kështu tani kur u erdha në Amerikë këto 99-ën, e pash vetën, thash, ja, unë e thash këtu s'ka me mujtë kur gjo me bo, se këtu qenë ka veni mos vetë për muë. Po, nuk i shkone, e shkone kejtë tjetër. Edhe këtu filluan dyrë të hapen, kadal, filluan, isha interesun për qashtet filmit se unë e kam lindën në Shkopë, në Macedoni, edhe aty ku kam lindë e kam pas të atri në afer, kam pas, e në gjithë mund si fëmim kanë interesu karakteret edhe më kanë interesu e, dhe me thonë, veshja, mas që kinematografia më ka interesu ma shumë të edhe gjithmonë e kom pasë në zama, në shpirë, dhe isha a mund të rritin e herë, a mund t'ja dalë kësoj punës. Edhe faktikesht, këtë kohën e sotë, tani kam qenë në 2012, 2014 në Kaliforni, në Beverly Hills atje, kam specializu për këto efektet filmike, edhe për gjithë ditë specializoj kur nuk nëna, vetëm punaj, po e kam borë një efekt tjetër, në këtë dorën tjetër, që mund t'ju tregaj, se këmë nëjë sëtë zdisha s'ka me bëthë shave, s'ka me këllu mësët. Kjo është një tetovajsh, për shikoni tetovajshën? Po? Këto është e punune kjo. Okej. Nuk është punime, tetovajshë imja, është e punune. Për sa ku e ke punu? Me spreje marrë e fshinë dhe kje kikrejtë. Qyse? Për sa ku e ke punu tetovajshën? E kom përnu 4 ore gjysë. O, zëtë. Qëfar musafiri mirë, me kam me pas ka të shumë për me folë me ta. Ti ke punu edhe me ftyrat të ndryshme publike, realisht. Se, apësha kam të shkandor? Heç kur gjë, apësha. Pse na me shku me vota të ua është ka të shumë? Po, onë e kam punu në 2006-ën. Më ka rase kur kam punu në Minneapolis dhe Minnesota, kam punu në aeroport. Edhe atë në aeroport që një lokal shumë, lokal i famshëm, edhe aty kanë ardhën figurat publike, kanë ardhën aktorët e minjohën, unë mund t'i thëmë betëm 3-4 se kom pasë edhe ma shumë që i besomni, asë edhe vetë nuk e di se sa njëzë i kom pasë. Okej. E kom pasë Jennifer Aniston, Luke Wilson, Owen Wilson, Kenny Rogers kom pasën, kom pasën këto grupet e mdojë të basketit i kom pasën, kom pasën loj artista, piktor, gjithë shka kam pasë, gjithë shka kam pasë në, do me thonë, në përdur të mija që i ka ndarën atyre. Edhe kështë që gjithë mund kam qenë me këto figurat, edhe tani pas ta herdha unë në 2008, tani herdha këtu
afërsi të New Yorkut, me qenë se e kisha qefë që t'jem në stage 798, si edhe këto, edhe stage 8. Këto janë që bojnë filmat në Broadway, në Manhattan aty. Gjithmonë e kom pas qefin që t'jem këtu afër e t'vi. Po, fati se edhe me dosë disa filma shqiptar që vinë prej Kosovës atje, edhe po mire me këto, po pojmë disa filmat shkurt, disa gjatë, po tashti, pe kuptan edhe vetë kjo pandemija në ka shkatru krejt, edhe tashti jemi me të në byllë, edhe s'po kemë s'ka me bo, tashti vetë, po të me bo punime në vete. Mirë, tash për ditë shmërin, qështë e ki këtu ditë, Nolje? Qështë është gjendja realisht atje për momentin? Për momentin, po flite se po vjen kjo vale dytë, po nuk ka kur gjë ende, këtu është, do me thonë, në faktikisht, qëtë është distancat i kemi, dhe me thonë, në jemi të pajisun me mjetet, dhe me thonë, dizinfektuse, i kemi maskat, i kemi dorzat, i kemi gjithë shka. Kështu që nuk po di shka me thonë, unë gjdo dy javë në duhet me bo, gjdo, më falë, gjdo një muaj gjithë në duhet me bo testin e COVID, dhe për me qenë aktiv në salonin tonë këto, sepse është puna që duhet pa tjetër me konën medalën negativ, edhe medalën, e kështu që nuk kemi pas problem hala, po këtu në salonën e punoj me familjen time, punoj djatën, dy vajzat, punoj, kemi pas edhe punëtorë, po tash për kësaj pandemisi kemi largue, për shkak që nuk kemi edhe kapacitet punës, për shkak që njerëzit edhe po frigohen, edhe s'po ka punë, po keq nuk është, mirë jeni. Hajtë se mirë jeni ju në Amerikë, apo më tregëm pak, apo më tregëm pak që shekua emrin saloni, a më tregove, se nështë ka po problem. Po, saloni e me ka emrin Nolly's Hair Salon, është në Connecticut, e është afër New York, këtë jam një orë 25 minuta jam lartë, po faktikisht mu një orë 25 minuta, së kur 25 minuta më doke, se unë non-stop jetë dhe New York, shkoj asip. E mësipyte për të ka banë te në këtë kohën e lirë. Me të vërtet, në vinë salon 12 orë punajnë punë, pas taj kërën atje në shperë, s'kam që ka me bo, mire me aktivitete, ose mësojnë online për efektet filmike, dhe gjithës gjo kam qëtë me zbërthy, gjatë këtyne, mëj me thonën gjatë këtyne, 2-7 më të që kemi pasë në bjullë në salonin, one non-stop kam qenë në në online, me qenë se kom dy këmbo dhe për silikonin, me punimet e silikonit. Edhe kështu në pas një kohë, me një shok timin, me një mik timin, pa isha një intervjist me një radio, lyra dhe kalova intervjistën shumë bukur, tha, o, tha, sa mirë po falë, sa ndek ne, tha, a fundar me majt një emision, i këmbo e thashku kam kone emisione me majt le, por me të vërtet tani, fillova ka pak edhe tashti një program të natës e majt ka njerë për qep, edhe e majt betëm për një shëllem. E ty t'kemi kolegë t'kemi, se kemi zbulu. Po, unë punë edhe në dy televizione këto, punoj me moderator të dy televizione si i kam më në këtu ne, i kam dërgu disa fotografia që i keni të dy televizion kanali 8 dhe kanali 3, edhe është tashti jam duke punua me një moderator i cili ka qenë këtu, tashti është dalën në Good Morning America, no, Good Day America, Channel 5. Është Fox 5, që është në ndër, dhe me thonë, në televizionin ma indëgjushmi në Amerikë është. E kom fillu ka pak rojt një shtjel atë dhe, e kështë se na nuk rrimë rahat, punojmë, e të këthejmë tashtit e, që dhati si kolegë, unë me të vërtet kam qëtë më bise, du kam qëtë, por për që ka kam marrë të emision, e kam marrë vetëm se me i prezentu artistat, dhe me thonë, pa morë prasysh, aktor, regjisor, producer, piktor, moderator, pa marë për asysh që ka egzistojnë njerës që i ka në pjesë artit, kam qef me edhe kam për gjdo javë, për gjdo të djelë thyse, për gjdo të thane, kam një figurë publike që i marë bisedojnë bisedit lirë edhe me të vërtet edhe dhe gjusit knaqën. Që që po këtë kohën e pandemijës, me si s'po kam punë me gjirime që edhe televizionën që dy muje më falit. Dy muaj e gjysëm nuk kam ujtë me shkuë se i kanë bo krejt me Zoom, i kanë bo me FaceTime, i kanë bo me Viber, e kështë që edhe nuk po muaj me shkuë me regullu se kam edhe studion në televizion e kam, shkoj atje, ose shkoj vetë ose e martikon me vete dhe
punën punimet edhe nuk e kam nuk e kem problem. Po kjo po, pandemi. Nole, na fole pak edhe për emisionet, po ajo çka po do më pyet çdo shqiptar që një që jeton në Amerikë është Joe Biden apo Donald Trump. Më falni këtë këtë do ta anashkaloj se unë nuk jam pjesë politikës. Po a kemë votuar, kemë votuar. Me shumë vite jam në Amerikë, që 21 vjet jam, kur politika s'm ka interesuar edhe kuptohet si politika është politike, si ja nina, si këne, nuk di se qka me thonë. Pasha zotën s'di qka me thonë. Okej, po e bojmë skep këtë pytje, jake këtë pytje, edhe po kalojmë tak tek qajo efektet që te i bënë. Qysh ka lindë ndoshta dashnia për qëto efektet, sa është e vështirë me imsu me i bo këto efektet, tu e marë parasysh që ndoshta edhe dush me pas shumë, imaginatën dush me pas shumë zhvillume. Ideja e këtyne efekte filmike që shumë ka lindën, se kur kam qenë në dhe si qëtash, unë kam këtyne shkollën në medicinës 4 vjetë. Edhe tani mu është bashkan gjitën se e njof trupin mirë, kur kemi qenë studime, njof varat, njof këto njyrat, njof. Edhe mëse ko marë këtë drejtimin e stilistit, po me prej flokë, edhe për make-up e këto sene, tani e kom marrë me një kontrakt, edhe kom thonë që ka ta se une më pëlqen kjo punë, edhe isha në specializim, se kur kam qenë në Minnesot, a i bosë jem ka që me specializu për me shqit produktet, për produktet e flokëve. Edhe kur jem shkuun atje, herën e por, edhe aty kanë pas klasa shumë, kanë pas në klasa që kanë specializu për efekte, kanë pas klasa që kanë mësu për shqitin e produkët, gjithë shka që është marë me skin care, që i thënë ose me flokën, me gjithë shka, ne kemi marë pjesë. Edhe, pa pritë mas, mu më pëllëse pash atë disa ishën do klasë për efektet filmiki, pash atë do njerës që ishin të punun prej silikonet edhe e këshin pas veshës, e thasha, mërë, që kam cefë me mikëshyës, që ka po bostë? Hyna, të po pyti, thasë qështu, qëto thasë, që ka bo? Po tha kemi klasë, po tha të qëfar klasë, e th shqitin e produkteve, përnëshëm për do produktet pomëqëll, edhe janë neksusje, janë plët do produkte, mështi përmendi me hemen, edhe e thash, po më pëllqenj që të efekte, po tha kina klasë më rami, thash, ku shkën të imë klasë, thash në shkëj para dite, edhe thash në mbarin 4 orë. O tha, na fillojnë atë 5 dhe dini me, po tha, kur pushan, e thash, për me pushu mësëm këtën, e se kam problem, besh thash, kyqem. Edhe po i thamë shepit atje që ishte në Minnesota, ta shone, po du mi marrë të shetë disa klasë. Ta po marrë që shjo, edhe tha pyta sa kushtojnë. I pyta dhe tha unë ta paguj, tha pagjej, se nuk zolva që i gzimat madhë njëtën time s'kom pas kur. Edhe fillova. Muni me po një Instagramin tem, edhe efektin e parë që kom ponu në dorën time, e kam qanë dorën, e kam qanë krejt. Edhe se si cili kemi pasen, kure kemi kryt rinigur, kemi pasen me u prezentu me një model. Ata e mashin disa njerëzë, une u bona shqiptarë, thash, ja, une s'pe marë kërkon, thash, s'ka mërë këtët njerë që shumë kërkon, thash, po e boj vetë. Edhe e fillova me bona, thash, qësh mërësh me boj vetë, thash, du të pas në dimë, si, thash, me ta majtë likurën, me majtë, hajtë, thash, se, pa e qështë në qështë mërësh e më si. Edhe e mora, edhe e kryta, për besë, kërë e kam kry, edhe shkova dhe u prezentova me punimin, tam, pa e spjekoj, qështë e kombojnë, ishin këto kamerat speciale që gjyrëshin edhe që ishin skrinë atje që e pashin edhe detajet e punimeve të efekte të u pashin. Edhe kërë kujta, po më nalë, tha, hej, qësa, tha, kënë një kamë buhja, po vjeta këto, tha shpo. Tha, qësa vjeta punën me efekte, tha, qësa vjetë që po të ka dzej qësa vjetë. Sëtë tash hera parë ndorë teme, apo ndryshë më gjenot, në tru teme kam për me vite. Tha, a bëske qënë shkollë medicines, tha shpo, u kryta, urime, hec. Pas ka ndimu shumë shkolla e medicinës, realisht. A ke mendu në ajarë me orte na, edhe ndështë edhe me imsu këta tritë edhe treja tona me i bo qëto efekte që i bënë edhe te? Shumë të falemderit për këtë pytja dhe me të vërtet kam frikë për këtë pytja më mabla. Mësë pari duhet të falemderit një aktor edhe një artist që është shumë i gjofë shumë, Fatmir Spahin, Bufin, i cili ka qenë, a i këtu ka qenë para 5 vjetë, 6 vjetë, edhe i ka pa punimet e mija, son që 12 vjetë mirën në këto. Edhe tha, pëse s'po vjenë, tha në Kosovë, tha, unë e kam pagu, tha një njëri në bitë 12.000 euro, vetëm për një pjesë që asë qereku i kësaj punës ta, unë e tha nuk është. Pash,
po jo, thash unë për Kosovë, thash se kam jetë më këthy jo, se jam këtu, tha, a ka mundësi, tha, ma në Kosovë, tha, dhe kërë visha, kam e t'i bo, tha, edhe turnej, dhe më tha, më shku, me di me prezentu punën. Po mora, thash, kësh jo erë, dhe qdo herë që visë, dhe ashti, gjithmonë, kërë visha, kërë në për televizion, kam qenë televizion të mdoja, edhe kam bo disa efekte, por unë e kam marrë dhe me një deklarat, kam thënë se kush del në Kosovë, që del e bën filmin e luftës tonë, Kosovës, do të notës, unë kam deklaru dhe deklaru prap, që derin 3500 vara, derin, mui me thonë, edhe 4000 vara, mui me bo, se punime, gjithë qka që është bërë luftë, me garderobë, me krejtë në shtarë, më këshin binu se kam edhe njerëz atje që bashkëpunojnë me ta, më këshin dimu dhe më thonë, unë i kësha bëto gratis, po njerë për njerëz, po dalë kërkosh. Okej, po, qa me bo? Na jem të gëzum që të kemi ty edhe na këtë figurë alesh se sa i atje. Kam punu dhe me një aktor këtu, Pajazet Mërdishin, aj këtu në Amerikë, është me një teatër, Albanian Theater, thirët në New York, shkën e atje. Ate kam bo karakterin Ademi Jashari komplet, mundi me po fotografin që kam bo, nuk mundi me di që sështë Ademi Jashari, kam punu me fjok me ta, edhe jo punime kështu mi janë gjithë mjekë, nësë në ingjes edhe mjekë, atë ingjes ke, po e kam bo organik, nëse ty si organik, i kam thamë me dhitë flok, i kam thamë me bo këta, i kam thamë me bo këta, dhe të me ardhë në tani kërkjëmi shenë, me një event madhë, ka resitua të për Ademi Jashari, më falni, edhe kom punu me ta, edhe me të vërtet ka donë, me uniform, me krejt, muni me po që, original muni me thonën, edhe unë jam i flakë të sot, që del një aktor shqiptar, edhe lunë filmin e Ademi Jashari, dhe të bëj një punë 600.000 dolar që është që kushtan e silikoni, për me bo komplet figurën e tina, unë e kësha bo me knatësi, e kësha bo vish të bëj imajën e tina, edhe të prezentoj figurën e tina originali si që shka. Unë jam duke punu edhe kom marën i përshëndes familjen Jashara i shumë, se me të vërtit jam edhe kam qëtë i takoj këtë vijin e herën Kosovë, edhe jam duke i marën shumë e fotografit e tina, do me thonë se mbyn kandët, mbyn pozita, besa më vynë edhe uniforma mu gjithën, se uniforma vetë mu është me gjithën në Kosovë atje, mundo që i... Se me bo uniforma nuk mund është, po du të me gjithën në disa gjana që janë trujt në që kanë ru njerëzit e që kanë qenë në ljohë. Po, Nuli, ku mujnë me i gjithë shikus punimet e juja që mujnë me i pasë e që ka ke punute? Unë afër 7.000 punime kam, po disa punime, unë nuk moj me i qitë në Facebook, do me thonë Instagram. Jënë të imitune, se kemë pashtë për shama që kemë disa filmat që janë me kontratë, unë ato nuk u gjaj me i promovuat e filma, edhe nuk mundem sepse janë me kontratë që ato vetëm do të me dojnë live personi dhe mu ditën që ke personi ashtë. Disa që i kom punu kështu që i punaj, i kom qitën vetëm pak, po i kam 6.000 punime, 7.000 punime e kam që komponone, gjdo dit parë me një diçka, parë me një efekt, parë dhe në tunet që shto që e me ju verri për shemull dhe mund me bo një efekt dhe shumë të letë dhe shumë të shpejt që me të vërtit e shumë interesant, unë du të apoj që të ashtë vetën edhe mbuna me forë, nuk është problem. Okej, super, qka ke me ndu më nabo që të ashtë? E me ndova me bo një rafi brutale, që më kam vetit. Brutale, okej, super, për këshyrim tash. Sa janë të kushtushme që to materiale që i përdorë në për ftyrë, në torë? Këto materiale që i përdorë, jone, këto materiale janë mirën, janë kompanit e njoftëra këto në Amerikë, janë vetëm për efekte filmike, edhe janë, do me thonën, që duhet pa tjetër pa qenë i licencun, ke nuk më në marrën të adi. Se ne kam edhe një pasqyre poshtë këto, e kam të regullune që e shë dhe vetën këto dhe punaj. Jo, okej, super. Do me thonë, duesh me ka një licensum për me i marrë këto materiale? Po, për me marrë efekte këto, të shqituat, të farë, do me thonë, mjetët efekteve, do të me qenën shumë i licensum, se nuk t'i japin ty, se do të me... Dhëtë me ditën që është me punu me këto, se këto e në mjetët që dhëtë me punu, se janë originale, po në këmë pa dhe në
aty në kur kushtohet në YouTube, edhe shumë i fanjerëve dhe i bojnë, i bojnë me këto farë gelatinat e me këto sanët i bojnë, edhe, edhe i bojnë po, okej, janë të mirë ato, po nuk janë ku me dizë sa efektive, edhe, janë po nuk dalin original, si kur që i del, kjo që t'ju të regoj, kjo është likuras originale. Ku e keni morë, vërë, kujna ja keni hjeka e të likur? O, jo, kjo është e punune, kjo punohet prej pjesëve, do me thonën, që, që kjo është me, se firma nuk guxoj me cipën. Okay. Kjo është, që kjo është, likura originale është, jo, ja, kjo blet, po shumë e shtrejt, po këto tani edhe marë e punoj, qështë. Se faktikisht edhe me ti po folë edhe për punoj, edhe për rej i vetën kapak. Super, që shto mas mirë ti. Tashti këtu po e shtroj një shtres, e kam një shtres këtu që kam qitën ma herët, dhe me thonë në është e thirët, është si loj lepaku është e nadi. Edhe gjitha herë e punohet me pjesën e vajtë, është një farë vaj special. Se po gutna pak më shpejt me e bon, se në koha është e limitune. O, thuj ti kujta më shën një box që atë edhe kryhet. Ha? Thuj ti kujta më shën një box që atë edhe kryhet. Ja, po aja vema, ma kjo ma interesant kjo që nuk vema është një të bon. A ka ndodhë nëjëherë për humor me friksu shëqrin, me qëto efekte? Që ka zbojnë në këto? Ska sen që nuk e bojnë në këto edhe i bojnë do hajgore, do me thonën do gjonë, dhe të shem do të me shtri pak. Po, bojnë që se sanë të kuptohet për këto farë Halloween, po unë të për Halloween nuk baj, se unë punoj me këto mjetët shtrejt, këto sanë se nuk kam logarion e me shku me punu me këto, do me thonën për Halloween. Që vashtë të ne prej, vejten? Ku? Unë s'po të këshyri heq. Shte e? Jo, më këshyrim të vesh. Shumë e frikshme. A, jo, bë nuk është. Ja, që të ashtë e nej pjesën e gjako që jam prejo në këto. Edhe. Edhe tani kam një, se po më do të me po pak si shpejt e shpejt, se më si është për emision. Të janë pikat e rafjes. Edhe që e që shobo të ashtë, që shobo kjo varë ashtu që do me thonën, është prej, edhe lukura mu ka qa. Ja, shikoni se që është mu ka qa lukura, edhe është prej. Për shikojmë shumë mirë, vala. Apo del mirë. Nëse nuk del mirë, të rego se unë e bëjë dhe ma mirë. A, unë ekspertit nuk i përzina në punë, veç të në punë e marë. E, unë i kam të ofar mjetët speciale, që janë të ofar masha, edhe ta është e marë copën e gjakut, përshak, kjo është original për gjakut. Edhe kjo futët në mesh, edhe dhije që kjo është një pjesë që do me thanën qysh mu ka tërë gjaku që jam prej, ja që, kështën e tërë, të shupë. Kështën e o shikuse. E rëjam, e rëjam dhe petën të livi. Tani kam mjetët tjera, që këto, edhe vesh një sekundë se parindet që po më shikojnë, sa thënë kënjën ku ka paskallu menç. Se këto, onë pa alkohol nuk funohet, nuk gëzën me funu, se du të me qenë gjithmonë, du të me qenë gjithmonë. Po më duke për Shqipni se qysh jam rejt, më ka rejt, kush? Më ka bollam, po në apet i fort, edhe nuk kaj shumë në. E, që është ka bëjt ashti, vetëm se më do të bubë, edhe vetëm e hjeki këto, që të e lo. Edhe kemi këto, i kam të materialet të lëngë se janë të originalin, që i përdori. Edhe, mundi me thonë që këj njëri kur, sen s'ka pas, askur rejës është, askur që ka bu kur gjokë, që. Po. E, që ta shumë mirë, që ta shumë mujna me të po. Nulli thet që punon me familjen tone. A pe vrin të nëjë familjari ju ti që po punon bashkë si ti? Në qatë mënyrë? E po, falim derit edhe për këtë pytje që po ma ban. Për ndryshe vajze i me vogla Valentina,
Ajo është make-up artiste, edhe është ky shkollën për flok, por për efekte filmike, ajo për me vizatu edhe për me bo është gjeni, bon vizatime painting, thirën këtë në Amerikë, painting, body paint. E i bon ato edhe i bon këto far konturat e ngjyroseve, dhe ma thone me efekte, për shamu të bon kofkën e njeriu të bon komplet, edhe është 18-vjeçare, edhe fëmi. Po, unë e kom suhet qysh prej moshës 13-vjeçare, qysh 14 tja ka njësën. E këto dy vajzat tjera, këto punën me flok, këto janë pak ma ndryshe, dhe ma nuk e djali nuk mirët me këto efektet, por punojnë, kështo që unë ja majtë si s'nojnë. A i bosi atë, mirë, kjo është rëndësishme, kur jeni krejt bashkë, kur jeni krejt bashkë, po thëmë kjo është rëndësishme, kur jeni krejt bashkë edhe mundoni me ndimuni unë i tjetërit, edhe e keni kriju një familje artistësh realisht atje, kështu që edhe është e mira që jeni me një shtetë ku arti vlerësohet pikëspare. Agnesa, beso, unë po thëmë i shola, ju ipet mundësia të gjithë artistave tonë shqiptarë, anë në banë, ku do që jam, ju ipet mundësia ato që ka e kanë shpirë të prezentojnë dikon. Unë nuk e kom besu për veti që do të jam në një vend, edhe do të mbje koha, su kursot që e kam kohën, që të bëjt diçka dhe të prezentojt diçka, edhe të punojt diçka se kjo shkon, po thani se më du të fshihe mi, se du të pa tjetër me hjek pjetë. E kështu që e falindoj Zotit, thujnë, këtu në Amerikë thujnë place for opportunity, vendi ku është mundësia. Po, unë e kom po dhe shumë artista në Kosovë, pa morë pasyur shi për artistat e flokve, si artistat pa morë pasyur piktore, që janë, gjithë ka, kom po shumë, edhe kanë qef me ardhën këto, kanë qef me ardhën me promovu këto, edhe nuk po ju ipët mundësia, nuk e di pse nuk po ju ipët mundësia, pse nuk po ju ipët, nëjse kuptohet aty kanë fajt shteti jo në Kosovës, po do të mjë dhe mundësia. Për pyetjen që ma bët, a ke dëshirë me hapë një shkollë? Para dhe dite kisha disa stilista që më pëtëshen, edhe më thëshen që a dëmë me hapë një shkollë këto për efektet filmike. Po, kam qëtë me hapë një shkollë, edhe kam qëtë, po është problemi, një problem është tjetër, se këto mjetët që janë, për me i qunë Kosovë, është pak problem. Disa, po i marim për Shqipëri, se kom bisedu edhe me disa stilisa atje, por une ende jam duke specializu edhe gjana tjetër, ende nuk jam 100% që i t'jam i pregatitur që t'vi dhe t'a zhvilloj një mësem, ose t'a jep një mësem për, okej, moj të gjana të lete, po kur du me ardhen edhe me zhvillu në mësem, unë du me i hyje, dhe me thanë në prej AS dhe në zëtë, jenë dhe në shkronjën e fondit, se mundo që ka dikush ka qef me punu, se unë s'ka sen që s'ti me punu, punoj me lajtekse, punoj me paloma, me qëto paloma që janë, i marri lagis buti edhe punoj me atë farë lajteksin i pëzi, e bëj deformaj ftyren krejt e bëj. Edhe ka shumë me miliona punime, po unë i kum pa disa artist në Kosovë, i kanë qef, kanë qef një kanë qu, bilet e përshëndetit vali shumë, i ka qu do punime që i ka punue me një farë waksi, unë e fandërek shumë, edhe me të vërtit punimi mirësh, ekstrem, por kërë bësha të zoomin, edhe kërë qërësha ato, nuk është i material që du të më kanën i vërtit, dhe të më thonën, kjo material që i përdorim na, nuk është. Edhe delë shumë bukur, me po, dhe më thonën, punimi ekstrem, dhe më thonën, pjesa likurës, qamja, kanalet, venat ato janë ekstrem bugur, po do me thonë nuk është sikur kjo mjeti këtu që mirë pikturit, sikur tash për shemblë që e patë dhe ju vetë, që këto në qëra pështë e komarën, këtë lukurën që e patë aposit dhe që të ndorë, këto në me deshme me përdorë, po në e hudhe se s'kam nevoj me përdorën, se këtu mund është me përdorë, të sanë se këtu që janë që punohet e zirët, likura dhe më batë likurë për një metë, një e si e kevnon kur dushën dhe nuk e ki problem. Po, Noli, unë të falenderoj shumë për kohën, e di që minutat kanë qenë të pakta, po i kemi kalu 30 minutë që në kështu që do doja shumë kjo kemë në studio, edhe të bisedojmë gjerë në qatë. Edhe unë u mundova në atë timën, sa do qoftë me ardhëm me të vërtit 6-7 këmë punuat për me ardhëm me qdo, po është këna si që të prezentoj vendin tim, në njohin sa dhe qovë pak e shumë se me të vërtit në e dëmë punët. Nuk thamë që jam i mirë,
po ka njerëz që e dojnë këtë punë edhe me mundësinë e vetë që kanë shpirt edhe e po. Prezentojnë. Mas pare, Fali... Unë Agnesa përshëndesi shumë, e përshëndes DTV edhe i shonda sa më shpejt vi në Kosovë edhe vi atje live edhe atje po ju premtoj, kur të vi kam e bo punimin e silikonit kam e marë, po kam e marën mundohet nështë 2 dita 3 me punu, po s'ka problem kam e punu, Kur të vesh në studio, do i kushtojmë krejt emisionit veç juve dhe kena me folë gjëre gjatë për çdo film, çdo artist, për çdo efekt që ti e bën, kështu që uroj shumë shpejt kaloj pandemia edhe t'ju kemi juve këto. Besone kam shumë për të folur, se 3 dekada nuk janë pak. Po, 3 dekada nuk janë pak. E vërtet, po, e vërtet. Edhe gjithë po, kam shku të këto 3 dekada, po kam shku e të qysh deri para 10 viteve, më me thamë para 5-6 vite, unë nuk jam shfalosur kur. Unë është me i ledzu dhe, do me thonë, website ti, unë është me i ledzu komentat e artistave hollywoodian që kanë shkru për mua, unë është me një me i patje, po nuk e kam dhënë nësinë, kom thonë në hajtë bëse, hajtë shka përboj, përboj për vejti, po më duke që ka arë koha me... Edhe për tjerë. Me njohës njëzit. Falim derit dhe mirën të gjofshim, falim derit. Gjithat mira të në këto në nolje. Falim derit shumë. Falim derit Kosova, I love Kosova. Edhe na ju dojmë shumë juve, si të mos shqiptarët ku do që janë në diaspor, i përshëndesim, e dim që kemi pas një vit pak të keqë pa diasporën këto, po urej shumë shpejt kaloj pandemia dhe t'ju kemi dhe t'festojmë ditë matë mira zbashku, si që mimë suna shqiptarët jemi gjithë bashkë. Falimderit edhe njerë Nolje, pra ishte në lidhje direkte Nolin nga New Yorko, na të regoj për efektet filmike, efektet profesionale filmike që i bojnë, një punë shumë interesante që e bën ai edhe që fatmirësisht punon edhe me gjithë familjen e vet. Kështu që ne kemi arë në fund të emisionit. Unë ju falenderoj për gjithë vëmendjen që keni pas bashkë me neve të dashur shikues. Ne do të shihemi përsëri nesër nga ora 16 direkt në ekranin e DTV-s. Por në DTV do të keni edhe shumë çka tjetër se çka më pa. Duke filluar nga ora 18:30 ju shoqërojnë lajmet e mbrëmjes bashkë me Qendresa Kadriun. Kurse nesër në mëngjes, menjëherë pra kur e fillani edhe pini kafën e parë, jeni bashkë me Ardnesa Abdigjikun. Kurse me ditën me ne, pra në pasditën dita me ne do të shiheni përsëri nesër nga ora 16 deri në takimin tonë të radhës. Mirëmbëjtje.